si e tensionuar me siguri. Patjetër. Është emocionuar. Emocioni ka rritur kombinacionin. Është normale, kjo është një fazë shumë emocionale, por për të gjithë ne kam vështirësi, si ju konkurrentët, si unë në pozicionin tim. Duke u kthyer te performanca jote, performanca jote ishte e mirë, por ishte pak e vakët dhe unë gjeta shumë emocion nga ana tjetër vokali kam shumë që nuk ishte aty. Pjesa emocionale ishte dhe unë kuptova që ti hyrë drejt këngës. Atëherë se natës. Unë kam pasur një debolesë për zërin tënë që kërë gjova për e parë dhe nuk është një enigmë tashmë kjo, është diçka që besoj ti e ke kuptuar. Edhe pse kam përshtypjen që ti akoma nuk e ke gjetur 100% atë recetën për këngët që ti duhet këndosh, jo rrymën. Ti pëlqen muzika rock, edhe mua më pëlqen. Edhe kjo na bashkon disi. Ti si ndihesh? Si ka qenë performanca jote e fundit? Mundesha edhe më mirë, padyshim. Nuk e prita që të opushtojmë nga emocionet. Në atë mënyrë. Në atë mënyrë. Duke nisur nga performanca e fundit, është e vërtet që ti pati disa probleme që zakonisht tohet për mua janë të pafalshme, sepse janë shumë domethënëse. Dhe duke marrë parasysh një vlerësim në tërsi, duke nisur nga sot dhe nga audicionet e tjera, unë kam arritur në një konkluzion dhe zgjedhje ndoshta edhe pak sa të profetizuar edhe personale të asaj që unë dua të arri në të finale, fatkesisht më vjen keq që të them që nuk kalon dot fazën dhe shpresoj shumë që të më kuptosh se shumë e vështirë për mua. Okay. Dhe të falenderoj shumë që ke ardhur, që një vajzë shumë serioze dhe kam përshtypjen që je këngëtare shumë e mirë dhe e pjekur. E vetmja gjë është që unë po kërkoj diçka që kam shumë të fokusuar dhe të qartë dhe kjo është e vetmja diferencë, asnjë diferencë tjetër. Të faleminderit. Gjithsesi të kënaqësi shumë. Faleminderit shumë. Joana nuk të shoh shumë të gëzuar. Si shkoi? Nuk kalova. Megjithatë ishte një eksperiencë e bukur. Unë betejën time personale e fitova. Nuk do ndalem këtu, kjo është e vetmja gjë e sigurt. Dhe çdo gjë për mua vazhdon. Kjo thjesht është diçka që mua motivon më tepër për të vazhduar. E motivoi siç duhet zgjedhjen e tij Albani? Patjetër, ishte shumë i qartë në mendimet e tij, ishte shumë konkret, por që nuk shkoi kështu siç e prisja. Vazhdojmë dhe me pedagogjinë dhe muzikën, edhe kjo është jeta. Ndonjëherë më pëlqen shumë optimizmi yt, dhe të falenderoj që ishe pjesë e X Factor 3. Faleminderit dhe unë, sukses edhe konkurrentëve të tjerë.